Ky kryeministri ka kalu çdo ato 58 deputetë e tij, ja kanë hjek trunin prej vendit, edhe ky mendon se ky është mbreti, ky i lejohet gjithçka, prandaj edhe kemi asi deklarata, edhe pse në esencë ky është shumë frikacak. Unë e njoh personalisht. Ky është frikacak. Unë kam një sekret të tij, po do të vije koha kur do ta publikoj. Pse s'po na e thu sonte këtu? Jo. Ekskluziv. Për çfarë bëhet fjalë? Po shihni, po pikërisht për këtë, se ky mashtrimin që e ka para maqedonasve, se shife, maqedonasit, fal që po vonohem se e bënëm në shumë shkurt, në esencë maqedonasit e kanë etnogjenezën frikacak. Përderisa shqiptarët janë trima, pse? Jo rastisht janë shumë social, gjejnë shok me njerë. Edhe këta kur rriten, si manifestohet frika? Ne duhet ta gjejmë dikën që na shpëton. Edhe jo rastisht Gruevski u glorifiku, e ovo i kene spasi. Ky se jep emrin, shife, edhe mirë të 60 deputet, 62 deputet. Edhe ky i mëshonte shqiptarëve edhe fitonte. Sekretin e ki për borxh më e tregu deri në fund të emisionit.